Hey miq, a e dini se po vjen një surprizë fantastike? Aplikacioni i parë dhe i vetëm për fëmijë në gjuhën shqipe dhe me përmbajtje tërësisht edukative dhe argëtuese. Nëpërmjet aplikacionit Rritu e Meso, së bashku do të mësojmë alfabetin e gjuhës më të bukur në botë. Aty do të lidhim fjalët e para, ndërsa numrat nuk kanë qenë asnjëherë kaq zbavitës. Duke ngjyrosur, do të mësojmë emrat e ngjyrave, kafshëve, shpendëve e shumë fjalëve të tjera. Me përrallat tona, do të udhtojmë kudo nëpër imagjinat. Imagjinat të cilën do e ushtrojmë me lojrat formuese dhe ato të kujtesës. Ndërkohë, rrugtimin ton do ta pasurojnë gjëzat me titull Kush jam unë? Vërtet momente magjike dhe të çmuara na presin së bashku. Mësojmë, luajmë dhe rritemi të sigurt. Rritu e Meso, i vetmi aplikacion për fëmijë në gjuhën shqipe. Kënget duke hedhur la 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 la. Baba dimrin duke pritur la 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 la. Gjithë shtëpinë kemi stolisur la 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 la. Shpejt trenusha ju vraponi, baba dimrin shoqëroni, lodhurata për të uruar, për të gjithë juve gëzuar. Shpejt trenusha ju vraponi, baba dimrin shoqëroni, lodhurata për të uruar, për të gjithë juve gëzuar. La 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 la, la la li la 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 la, la la li la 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 la, la la li la la. Shpejt trenusha ju vraponi, baba dimrin shoqëroni, lodhurata për të uruar, për të gjithë juve gëzuar. Shpejt trenusha ju vraponi, baba dimrin shoqëroni, lodhurata për të uruar, për të gjithë juve gëzuar. La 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 la. Ja po vjen gëzuar, ja po vjen gëzuar, baba gjyshi vitit 3, gjyshi preferuar. Ja po vjen gëzuar, ja po vjen gëzuar, baba gjyshi vitit 3, gjyshi preferuar. Ja
bashkët vjen në çdo shtëpi. E kërbart kostum të kuq, ho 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 kumbon. Çdo vjetor kur vjen ai shtëpin ton e gëzon. Ja po vjen gëzuar, ja po vjen gëzuar. Baba gjyshi vitit ri, gjyshi preferuar. Ja po vjen gëzuar, ja po vjen gëzuar. Baba gjyshi vitit ri, gjyshi preferuar. Gati erdhi viti ri, shumë jemi gëzuar. Drita, ngjyra e dhurata bashkë për të festuar. Shoqe, shoqe, kudo jeni e ja të këndojmë. Këngë të bukura me hare bashkë do të festojmë. Xixa, xixa, drita, drita, erdhi viti ri. Baba dimri me trenusha shkon në çdo shtëpi. Topa, topa, bredhi po shkëlqen. Baba dimri kur të vi, bashkë do të na gjej. Xixa, xixa, drita, drita, erdhi viti ri. Baba dimri me trenusha shkon në çdo shtëpi. Topa, topa, bredhi po shkëlqen. Baba dimri kur të vi, bashkë do të na gjej. Gati erdhi viti ri, shumë jemi gëzuar. Drita, ngjyra e dhurata bashkë për të festuar. Shoqe, shoqe, kudo jeni e ja të këndojmë. Këngë të bukura me hare bashkë do të festojmë. Xixa, xixa, drita, drita, erdhi viti ri. Baba dimri me trenusha shkon në çdo shtëpi. Topa, topa, bredhi po shkëlqen. Baba dimri kur të vi, bashkë do të na gjej. Xixa, xixa, drita, drita, erdhi viti ri. Baba dimri me trenusha shkon në çdo shtëpi. Topa, topa, bredhi po shkëlqen. Baba dimri kur të vi, bashkë do të na gjej. Hey miq, a e dini se po vjen një surprizë fantastike? Aplikacioni i parë dhe i vetëm për fëmijë në gjuhën shqipe dhe me përmbajtje tërësisht edukative dhe argëtuese. Nëpërmjet aplikacionit Rritu e Meso, së bashku do të mësojmë alfabetin e gjuhës më të bukur në botë. Aty do të lidhim fjalët e para, ndërsa numrat nuk kanë qenë asnjëherë kaq zbavitës. Duke ngjyrosur, do të mësojmë emrat e ngjyrave, kafshëve, shpendëve e shumë fjalëve të tjera. Me përrallat tona, do të udhtojmë kudo nëpër imagjinat. Imagjinat të cilën do e ushtrojmë me lojrat formuese dhe ato të kujtesës. Ndërkohë, rrugtimin ton do ta pasurojnë gjëzat me titull Kush jam unë? Vërtet momente magjike dhe të çmuara na presin së bashku. Mësojmë, luajmë dhe rritemi të sigurt. Rritu e Meso, i vetmi aplikacion për fëmijë në gjuhën shqipe. Baba dimri me dhurata po na pret e pret.
Hey miq, a e dini se po vjen një surprizë fantastike? Aplikacioni i parë dhe i vetëm për fëmijë në gjuhën shqipe dhe me përmbajtje tërësisht edukative dhe argëtuese. Nëpërmjet aplikacionit Rritu e Meso, së bashku do të mësojmë alfabetin e gjuhës më të bukur në botë. Aty do të lidhim fjalët e para, ndërsa numrat nuk kanë qenë asnjëherë kaq zbavitës. Duke ngjyrosur, do të mësojmë emrat e ngjyrave, kafshëve, shpendëve e shumë fjalëve të tjera. Me përrallat tona, do të udhtojmë kudo nëpër imagjinat. Imagjinat të cilën do e ushtrojmë me lojrat formuese dhe ato të kujtesës. Ndërkohë, rrugtimin ton do ta pasurojnë gjërat me titull Kush jam unë? Vërtet momente magjike dhe të çmuara na presin së bashku. Mësojmë, luajmë dhe rritemi të sigurt. Rritu e Meso, i vetmi aplikacion për fëmijë në gjuhën shqipe.